Prokuroria e Tiranës ka urdhëruar 11 banka të nivelit të dytë të heqin sekuestrot e llogarive bankare të qytetarëve që kanë marrë kredi në institucionet mikrofinanciare Final dhe Mikrokredit Albania. Në vendimin e siguruar nga MCN që mban firmën e drejtuesës së seksionit të Prokurorisë së Tiranës Suela Salavaçi, shpjegohet se vendimi u është përcjell bankave të ndryshme, duke dërguar informacion për heqjen e sekuestros së llogarive bankare. Vendimi i prokurorisë ka dyndur qytetarët pranë bankave, por deri tani u është sqaruar se nuk janë hequr ende sekuestrot, siç është edhe rasti një qytetari nga Lezhë, Gjergji Sherri, me të cilin MCN komunikoi. Aktualisht jam të banga që me janë bloku leket, dhe kjo zonja thot nuk janë shblokuar leket. Është llogaria e blokuar, janë leket e blokuar, nuk ma shtë një shblokuar, thot. Aktualisht me zonja për balë, mu e mund të avolin e të janë në zyrë, dhe thot nuk janë shblokuar leket. Qëfar thot zonja, nëse mund të afrosh pak telefonin këtë zonja? Që jam e foto, thot, shkesën e blokimit që janë këtu, nuk është një shblokuar. O e kam blokuar, thot, nuk ka rasiurë, thot, këtë zonja. Dytë për cilë, thot, përgjëria, shkesën e shblokimit. Veprim arbitrar dhe jashtë kompetencave konsideroi avokati Arben Langozi urdhrin e prokurorisë, pasi sipas tij ky veprim kryhet vetëm nga administratorët e vendosur nga shteti apo me vendim gjykate. Rezulton se prokuroria ka marrë veprime dhe ka kryer veprime të cilat nuk i përkasen. Janë veprime arbitrare për arsye pse? Sepse me të vërtetë ka problematika mikrokredia, por ka dhe detyrime dhe në një farë forme, të gjitha detyrime dhe të gjitha këto dokumentacione janë në cilësinë e provës dhe nuk mundet që prokurori nuk ka asnjë lloj tagri dhe atributi që të kërkojë heqjen e sekuestros. Të dyja kompanitë aktualisht që bëhet fjalë që janë problematike janë sekuestruar dhe vetë administratorët, të cilët janë administratorë të zgjedhur nga shteti, duhet marrë masa për heqjen e sekuestros dhe jo organi akuzës. Ka marrë rolin e gjykatës sepse një veprim përmbarimor anullohet vetëm me vendim gjykate. Kujtojmë që sekuestrot ishin vendosur nga përmbaruesit e kontraktuar nga dy institucionet mikrofinanciare që akuzohen për mashtrim e zhvatje të qytetarëve.